Prokuroria e posaçme mbyll hetime dhe dërgon për gjykim Jorgo Goro, një ish kryebashkiaku i Marës, akuzohet për shpërdorim detyre dhe fshehje pasurie. Lirohet nga burgu ish kryebashkiaku i Bulqizës pasi përfundoi dënimin me 2 vjet heqelirie. Lefterall u dënua për korrupsion dhe abuzime tenderat. Kryegjyshata botërore Bektash Inver mirëpret nismën e Edi Ramës për krijimin e urdhrit sovran, do të ketë vetëm funksion administrativ dhe fetar. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e Vision Plus. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim Jorgo Goro. Mbi ish kryebashkiakun e Himarës rëndojnë 2 akuza, ajo e shpërdorimit të detyrës dhe e fshehjes së pasurisë. SPA ka gjetur prova që vërtetojnë se Goro ka tjetërsuar sipërfaqe të konsiderueshme toke në favor të një personi nga i cili më pas ka marrë shumë të mëdha parash. SPAK dërgon për gjykim ish kryebashkiakun e Himarës Jorgo Goro për shpërdorim detyre dhe mosdeklarim të ardhurash në bashkëpunim. Për gjykim u dërgua edhe vartësi i tij Erasimo Bashi, ish drejtuesi i mbrojtjes së territorit dhe ish zyrtar të kadastrës, Bilbil Aliaj, Vezir Gjikokaj dhe Stavri Mëhilli, që sipas prokurorisë përfitoi tokë përmes dokumenteve të rësisht të falsifikuara. Për ish drejtuesin e bashkisë së Himarës, SPAK thot se është provuar përtej çdo dyshimi, se i ka kryer të dyja veprat penale për të cilat akuzohet dhe ka shpërdoruar detyrën në 2 raste. Episodi i parë mban datën 18 mars 2019 dhe ka të bëjë me bashkëpunimin e ish kryebashkiakut me drejtorin e menaxhimit të territorit Erasimo Bashi për të dërguar në një zyrë hipotekore dokumente të regjistrimit të një pasurie për të cilën prokuroria thot se dokumentacioni ishte i rrem. Shkresat kishin të bënin me privatizimin e një toke bujqësore prej 5512 metra shkatror, duke i hequr shtetit pronësinë që më herët gëzonte mbi të. Momenti i dytë që dyshohet se Jorgo Goro ka shpërdoruar detyrën, ka të bëjë me zhvendosjen në dokumente të një toke bujqësore prej 5080 metra shkatror, në mënyrë që të mund ta bashkonte në një të vetme me atë të mësipërmen. SPAK ka kryer edhe hetim pasuror që çoi në zbulimin e transaksioneve me Stavri Mëhillit, i cili përfitoi tokën në mënyrë të paligjshme, dhe një subjekti tregtar që do të ndërtonte një kompleks në truallin që u tjetërsua. Ndërkohë, sa i takon akuzës së dytë, asaj të mos deklarimit të ardhurave, Goro dyshohet se ka fshehur një apartament në Tiranë me sipërfaqe 81 metër katror, që ishte në pronësi të dikujt tjetër, por që hetimet kanë provuar se pronari faktik i tij është ish kryebashkiaku. Nuk ekziston asnjë gjurmë, thot SPAK, në deklarimet vjetore të ish kreut të bashkisë për ta njohur atë si pasuri të tij. Ndaj këtë apartament, prokuroria e posaçme e vendosi nën sekuestro. Ndërkohë, një tjetër ish kryebashkiak i akuzuar për korrupsion është liruar nga burgu, bëhet fjalë për Lefter Allën, ish kreun e bashkisë së Bulqizës, i cili i përfundoi dënimin. Ai u shpall fajtor pasi dha tenderin e ndërtimit të ujësjellësit me vlerë 3 milion euro të afërmi të tij. Ish kryebashkiaku i Bulqizës Lefter Alla la qelin pasi përfundoi dënimin me 2 vjet burg. Ai u shpall fajtor nga të dyja shkallët për korrupsion dhe abuzime tenderat publik. Sipas prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit, ish kryetari i bashkisë dhe vartësit e tij shkelën barazinë pjesëmarrjes në një tender me vlerë afro 3 milion euro. Alla në bashkëpunim me nënkryetaren e bashkisë e zyrtar të tjerë që u dënuan bashkë me të, ndikuan që tenderi të fitohej nga e Qif Konesha. Ky fundit i afërm i ish kryetarit të bashkisë. Tenderi kishte si objekt ndërtimin e ujësjellësit të ri të Bulqizës. Dosja e SPAK përfshiu edhe disa përgjime ku u provua se Lefter Alla dhe Qif Konesha, personi që përfitoi tenderin, kishin kontakte dhe komunikime të vazhdueshme me njëri tjetrin. Hetuesit vërtetuan se ish kryetari i bashkisë së Bulqizës kishte udhëtuar me makinë me biznesmenin jashtë vendit. Lefter Alla u arrestua 2 muaj përpara zgjedhjeve vendore të 14 majit, por kjo nuk ishte hera e parë që kryebashkiaku i Bulqizës përballej me drejtësinë. Pasi është faktuar se kryetari i bashkisë bashkëpunon me individa apo grupe që tregtojnë kokainë. Partia Demokratike e kishte akuzuar Lefter Allën për përdorim kokaine në një lokal dhe publikoi madje edhe video për rastin.
Aso kohë nisën hetimet, por akuzat u hodhën poshtë pasi sipas analizave Alla nuk rezultoi të ishte përdorues i lëndëve narkotike. Kryeministri Edi Rama ju drejtua liderve botëror në samitin e së ardhmes në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ai theksoi rëndësinë e bashkëpunimit ndërkombëtar për të përballuar sfidat e reja. Duke folur për harmoninë dhe tolerancën fetare në Shqipëri, kryeministri u ndal edhe tek nisma për krijimin e urdhrit sovran të bektashinëve. Jemi buzë një rreziku të jashtëzakonshëm dhe askush nuk është i sigurt, pavarësisht pozitës gjeografike, madhësisë, pasurisë, fuqisë, pavarësisht sistemeve politike apo shoqërore. Sfidat tona janë të ndërlidhura thellësisht, në qoftë se nuk përballemi me to me një rend të rienergjizuar shumëpalësh, do të dështojmë të gjithë së bashku. Veprimi shumëpalësh nuk është një zgjedhje, është nevojë urgjente. Problemet me të cilat përballemi sot, qofshin si rezultati veprimeve apo mosveprimeve tona, kërkojnë përgjigje kolektive. Ato janë shumë të skajshme e shumë globale për të përballur përmes përpjekjeve të izoluara apo përmes veprimeve konfrontuese. Shqipëria mbështet plotësisht paktin për të ardhmen dhe gjitha angazhimet e saj, por më lini të theksoj, angazhimet të vetme nuk janë të mjaftueshme. Ndërkohë që Shqipëria mund të jetë një vend i vogël, por i ka dhënë botës shembuj të mirë që është çuar për të mbrojtur humanizmin tonë përbashkët gjatë luftës së dytë botërore. Shqipëria u shndrua i vetmi vend në Evropë që kishte më shumë hebrej pas luftës së para saj. Komuniteti hebrej u rrit 20 fish gjatë Holokaustit familjeve muslimane të krishtere. Shqipëria po kështu i ka dhënë botës shenjtoren më të re, Nën Tereza, e cilë jeta e së cilës ka mishëruar dashurinë për njerëzimin. Na ka kujtuar se jo të gjithë ne mund të bëjmë gjërat më të mëdha, por mund të bëjmë gjërat vogla me dashuri të madhe. Ky është parimi të cilit i qëndron Shqipëria. Dhe kjo është ajo me cilën re kemi të veprojmë. Dhe ky është burimi i frymëzimit tonë për të mbështetur transformimin e urdhrit, e qendrës së urdhrit botëror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeshtetit tonë Tiranës, si një qendër e re moderne tolerancë e bashkëjetese të paqë. Ndërkohë, pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama për krijimin e një mikroshteti sipas modelit të Vatikanit për muslimanët Bektashi, ka ardhur edhe reagimi i kryegjyshatës botërore. Në një deklaratë të shpërndarë për mediat, kryegjyshata thotë se mbështet nismën, por hedh poshtë spekulimet e bëra rreth saj. Kryegjyshata botërore e Bektashive ka theksuar se nisma nuk ka të bëjë as pak me ndikimin politik, por është vazhdimi i traditës shekullore. Mëtej në njoftim, thuhet se shtetësia do të kufizohet vetëm tek antarët e klerit dhe individët e angazhuar në administrimin e shtetit. Qeverisja, si pas kryegjyshatës botërore, do të udhëhiqet nga kryegjyshi dhe një këshill që do të mbikëqyrë funksionet fetare dhe administrative. Një ditë më parë, kryeministri Rama foli për nismën e krijimit të shtetit të bektashinve, i cili do të quhet shteti sovran i urdhrit bektashi, me një sipërfaqe prej 27 hektarësh, sa 1/4 e Vatikanit. Një moshuar u mbijetë në mesditën e kësaj të dielën në lagjen Skënderbej në Fier, 47-vjeçari Miklovan Jolli, duke drejtuar automjetin për plasi 75-vjeçari Isuf Buzi, i cili ishte duke kaluar rrugën. Sipas plagëve të marra, i moshuari ndroi jetë gjatë rrugës për në spital. Ndërkohë, drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin u arrestua. Policia e Shkodrës arrestoi një 46-vjeçar mëngjesin e kësaj të diele i akuzuar për kultivim kanabisi dhe armbajtje pa leje. Gjatë operacionit, efektivët gjetën në dy banesa të braktisura në fshatin Xhan, 390 bim kanabisi, shumica në proces tharjeje. Po ashtu, gjatë kontroleve u gjetën dhe një kalashnikov dhe municion luftarak që i përkisnin 46-vjeçarit. Armët u sekuestruan si prova materiale, ndërsa lënda narkotike u azjesua. Sëmundja e skoliozës, e cila sjell deformim të shtyllës kurrizore, po prek gjithnjë e më shumë fëmijët, mjekët thonë se shkak është qëndrimi i gjatë mbi pajisjet elektronike dhe pesha e çantave mbi të vegjlit. Ministria e Shëndetësisë pritet të nisë shpejti një program kontrolli në të gjitha shkollat e vendit.
Një në tre fëmijë të moshës 10 deri në 15 vjeç vuajnë nga skolioza, një ndryshim i formës së kolonës. Nëse ne shikojmë një person drejt për drejt, pra nëse do kishim një mënyrë, po themi që të shikonim kolonën drejt dhe kolonën anash, do shikojmë që kolona drejt, pra në pamjen e drejtë për drejt kolona është linjë e drejtë. Nëse shikojmë anash kolona ka disa kurba, të cilët janë shumë të rëndësishme për funksionimin normal të kolonës, që do të thotë, pra kurbat në anësore janë normale, por në shikimin ballor nuk është normal. Pra, nëse ne në shikimin ballor konstatojmë një devijim nga aksi, do të thotë që kemi një ndryshim të formës së kolonës, e cila mund të jetë në formën e gërmës S, ndaj të quhet skolioz. Matjet e para për diagnostifikimin e skoliozës tek fëmijët do të fillojnë shumë shpejt në të gjitha shkollat nëntëvjeçare me aplikimin e programit kombëtar nga Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e Arsimit. Ajo që ne kemi menduar për mënyrën se si do të aplikohet ky program, sigurisht që do të jetë është program kombëtar dhe do marrë shtrirje në të gjitha shkollat nëntëvjeçare të vendit. Mendojmë ta fillojmë pilotimin me një dy shkolla nëntëvjeçare fillimisht. Funksionimi i depistimit të skoliozës në fakt do të bëjë që institucionet tona, qoftë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, qoftë Ministria e Arsimit dhe Sporteve, të lidhen edhe këtë herë për të bashkëpunuar. Mjeku ortoped Abdurrahim Palushi tregon se sa më i hershëm zbulimi këtij çrregullimi, më të mëdha janë dhe rezultatet e trajtimit. Kurba që ka nisur me kalimin e kohës fillon për shkak të konsolidimit strukturave modifikohet më me vështirësi. Pra, një zbulim i hershëm do të thotë që ti e ke kapur në një moment ku strukturat janë më elastike dhe më të ndikueshme nga procedurat. Kurse një zbulim i vonshëm do të thotë që ti e ke kapur në kohën ku strukturat po i afrohen maturimit dhe natyrisht edhe procedurat pastaj më pak efektive. Disa nga këshillat që mjekët japin ndaj fëmijëve janë: mbajtja e një qëndrimi sa më korrekt dhe të sakt në shkollë dhe shtëpi, mbajtja e çantës në mënyrë të ekuilibruar dhe shmangjen e pajisjeve elektronike për shkak të pozicionit të papërshtatshëm, duke devijuar kështu shmangjen e këtij çrregullimi. Një automjet tip Mercedes-Benz ka marrë flak në ecje gjatë mesnatës në zonën e Lungomares në Vlorë. Dyshohet se automjeti ka marrë flak si pasojë një shkëndije elektrike dhe është djegur plotësisht. Fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar, pasi personat që udhëtonin në mjet kanë arritur të dalin në kohë. Vitin e ardhshëm pritet të marrë rrugë nisma për gazifikimin e qytetit të Korçës, këtë e konfirmoi ambasadori i Azerbajxhanit Anar Hyseinov, vendi i cili do të mbështesë projektin. Projekti i gazifikimit të qytetit të Korçës është ende në fazën paraprake, kështu ka deklaruar nga Korça ambasadori i Azerbajxhanit në Shqipëri, i cili shtoi se vitin e ardhshëm pritet që nisma të konkretizohet. Jemi ende në bisedime me shtetin shqiptar. Jemi në fazën që po përgatitim dokumentacionin dhe bazën ligjore. Këtë vit po finalizojmë këtë fazë. Ka ende edhe pak punë. Është projekt i madh, ndaj ka pak burokraci dhe pas pak do të nisim dhe idejimin e projektit. Ne kemi dëshirë që projektin pilot ta kemi gati për vitin e ardhshëm. Për kryetarin e bashkisë së Korçës, Sotir Aqfilo, gazifikimi do të jetë projekti që do të sjellë infrastrukturën e Korçës në standarde europiane. Është një projekt në përmjet të cilit ne synojmë të japim një alternativë të përballueshme për gjithë qytetarët e Korçës për të zgjidhur ngrohjen e tyre gjatë dimrit, e cila përveç se do të jetë e përballueshme, po do të jetë patjetër shumë më miqësore me mjedisin se sa është përdorimi masiv i druve të zjarrit për ngrohjen siç është situata e deritanishme. 70% e këtij projekti do të përballohet nga qeveria shqiptare, ndërkohë që pjesa tjetër do të jetë mbështetje nga ana e qeverisë së Azerbajxhanit. Teksa qeveria ka arritur mbështetjen për buqësin, fermerët ankohen për mungesën e tregjeve. Në Dibër edhe këtë vit prodhimi i mollës është i bollshëm, por kultivuesit thonë se çmimi që ofrohet nga grumbulluesit është mjaft i ulët. Fermerët e Dibërës që kanë kultivuar varietete të ndryshme mollësh, po përballen me mungesën e tregut dhe me çmimin e ulët të shitjes që varion nga 30 deri në 50 lek për kilogram.
Prodhimi i këtë vit është i bollshëm, por sipas fermerit Gëzim Ademi, tregtarët e shumicës po i çojnë drejt falimentimit, sepse zgjedhin produktet e rajonit dhe jo ato të vendit. Ç'kemi që bëjmë? U diçej. Ti lartë të bin dok. Shpenzime sa duash, 2 milion lekë shpenzime. Në shisha një kokë atë në rrugë, tri në rrugë gjithë dimnit. Fermerët ankohen edhe për mungesën e fuqisë punëtore. E në punëtor s'ka aqe, vetëm me gruë të mbledh. Shqetësimet e fermerëve për të gjetur tregun ku do të shesin prodhimin e tyre me një çmim të lëverdisshëm për ta janë të përvitshme, ndërsa thirrjet ndaj qeverisë për të mbështetur dhe orientuar janë të vazhdueshme. Tiranës janë shtuar banorë të rinj, të cilët kanë marrë shtetësinë shqiptare gjatë ceremonisë së betimit të tyre. Kryebashkiaku Erjon Veliaj ka apeluar që gjithsesi të jap kontributin e tij për qytetin. 15 qytetarë u betuan për para kryetarit të bashkisë të Tiranës pasi morën shtetësinë shqiptare. Erjon Velia ju shpreh se ky është një moment ideal për të bashkuar me qytetin, i cili sot është në ditët më të mira dhe numëron rreth 1 milion turistë në muaj. Krejt pa pritur nga një katund i vogël ose qytez me 10.000 banorë, sot jemi mbi 1 milion. Pra në 100 e ca vite kryeqytet, 104 vite kryeqytet, jemi rriti 104 herë, çdo vit me rritje. Sot mjafton dalësh nga dera bashkisë dhe shikon sa turist ka, edhe fakti që atëri numëroni me gishta turistët, sot kemi rreth 1 milion në muaj. Kështu që imagjinoni pak se çfarë ndryshimi dhe çfarë transformimi ka pasur qyteti. Kryebashkiaku shpreh se mjafton një lopat për të mbjell një pemë, si një mënyrë modeste për të kontribuar tek energjia e madhe e Tiranës. Tirana është presidenca e B40-s, që është gjithë rrjeti i Ballkanit. Para dy vitesh kryeqyteti evropian i rinisë, vjet ishte kryeqyteti evropian i sportit, vitin tjetër do jetë kryeqyteti evropian i kulturës. Sikur edhe mos keni ndonjë talent veçantë si puna ime, mjafton një lopatë për të mbjell një pemë kur keni përvjetorin apo kur keni ditëlindjet e fëmijëve, një mënyrë modeste për të thënë dash edhe unë një kontribut ke kjo energjia e madhe e Tiranës. Erjon Velia ju kërkoi qytetarëve që u betuan si banorë të rinj të kryeqytetit të japin kontributin e tyre për Tiranën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë ndahemi këtu.